Zyrtarët policor të arrestuar për rishfet policia e Kosovës po i konsideron grup kriminal. Në këtë aksion të policisë është arrestuar edhe një biznesmen dhe një zyrtar i Ministrisë Punëve të Brendshme. Ndërsa shefi i hetimeve në policinë e Kosovës, Riza Shilova, tha se bëhet fjalë për dy aksione të ndryshme. Ajo që vlen theksohet këtu është që dje përmes medjave është dhënë edhe është bërë publike që janë arrestuar dy zyrtar të tjerë policor nga inspektorati policore, që fatkesisht të njëjtit zyrtar policor kanë qenë të përfshirë edhe në rastin ose në operacionin e sotëm policor të zhvilluar nga drejtoria e hetimit krimit ekonomik dhe korrupsionit, e që në një farë formë ose në formën tjetër kanë kryer aktivitete për cilat edhe është marrë dje urdhër kontrolli dhe për cilat është përgadit edhe arresti sot, po fatkesisht ose fatmirësisht të njëjtit janë zbulu që kanë edhe aktivitetet e tjera kriminale të hetuara në këtë rast nga inspektorati policor. Shefi i krimeve ekonomike Bashkim Spahiu tha se bëhet fjalë për dy raste hetimore, ku dyshohet që zyrtarët policor kanë pranuar rushfet për të krijuar lehtësi ose favore në këtë hetim. Është e vërtetë që me hetusin tani më të arrestuar prej IPK-s edhe që ka qenë i njëjti target i hetimeve në rastin e drejtorisë për hetimin e krimeve ekonomike dhe korrupsionit, kam një relacion familjar. Ma konkretisht edhe me qëllimin më të mirë do që mos më jap mundësi për dezinformim që shka ndodhë dhe dje, prend ton, respektivisht baba jem dhe baba e hetusit arrestum, janë fëmi të dy motrave. Kjo nuk e zbe qasin as temen, as stafit në bikqyrës për me jetu rastet ashtu qysh e kërkon dhe përshka jemi të cirën. Ndërsa Prokuroria Themelore në Ferizaj njofton se me urdhër të prokurorit kujdestar, ka ndaluar në kozgjatja prej 28 orësh tre persona të dyshuar, në mesin e tyre dy zyrtar, njëri hetues Skënder Gjema në Drejtorinë e Krimeve Ekonomike dhe Korrupsionit në Prishtinë, një zyrtar Arben Mustafa i Ministrisë Punëve të Brendshme, krye inspektor i Agjencionit të Regjistrimit Civil, si dhe një person tjetër me inicialet L.B. për shkak të dyshimit se të njëjtit kanë kryer vepra penale, marrje rushfetit, ushtrimi indikimit, keqpërdorimi pozitës apo autoritetit zyrtar dhe dhënia e rushfetit.